dhe që të shfrytëzoni mundësitë për mjete juridike. Ose përket kualitetit të punës dhe punës përditshme në përgjithësi, nuk mendoj që një qasje e tillë ka me pas rol, për shkak se na nuk e kemi në tërmend as me raportu, as me mbajt debate televizive në formë të cenzurume, pse një organi caktuar, një regulatori caktuar e dëshiron një gjë të tillë. Sa i përket anës së veprimit ton, na tashmë i kemi çu angesat tona tek bordi i angesave, ndonse siç e tha edhe gëzimi, ai nuk ka kurom, rrjedhimisht nuk është funksional dhe natyrisht sapo të jetë përfundoj apo të harxhohet afati i parapar, ne këtë betejë do ta vazhdojmë edhe në gjykatë. Por ajo që mendoj duhet me e diskutu në raport me këtë çështje është tendenca që me prek në lirinë e shprehjes, edhe me prek në emër të mbrojtjes së pavarësisë editoriale të medjave, me e cenu pavarësinë e tyre pikërisht. Sepse natyrisht mediat, jo vetëm ne, secila edhe këtu, edhe jashtë vendit, mundën me pas gabime, sepse dinamika e mediave është e tillë, nuk është e lehtë gjatë këtij ditës me pas program edhe mos me gabu, po KPM-ja në këtë rast nuk guxon me u sjell si polici keq. Sepse nëse të nal polici me veturë, edhe nëse nuk i shpejt, dhe nëse ki paten shoferin, ai gjithë mundet me gjetë një arsye me të ndëshku. Zinxhirt nështë si ki nge pek. Si ki zinxhirt, mundet me thonë që kjo gomë është pak ma e shlet, rrjedhimisht e gjeni arsye me dënu, po që qasi si shdesh me konë prej KPM-s, edhe mund vjen keq, pa desh më ullë shuna mra konkret, që pjesëtarët e saj e kanë një vëroll, e kanë një elan, se dia është mungesë e profesionalizmit, a është tendencë politike, që më marrë me mediat në qëtë formë. Na kemi pa që disa për tyne kam përdorë gjua dhe të liderëve politik, kur kam folë për rastet të caktume. Pra, gjuhë që përfshin tema, po në terma si oligarke, gjërat të tilla, që për mua është katastrofale. Edhe gjithashtu që sa i përket anës son, ne si medium, jo vetëm gjatë fushatës zgjedhore, po edhe në transmitimin e rregut, mendoj që kemi jap hapësirë, jo vetëm në rrafshin politik, kemi jap hapësirë për krejta llojet e grupacioneve. Nëse e merrni fushatën e nënshkurtit, nëse e merrni fushatën e dhjetorit, po merrna veç me një dimension që e kam përmenda. Në të shtatë ka pas përfaqësim në numër më të madh subjekteve politike përfshirë subjektet e pakicave. Ka pas përveç PDK, LDK, AK, vendosje, kanë qenë partitë egjiptiane, partitë ashkalive, kemi pas përfaqësues të partive rome, kemi pas përfaqësues të partive bosnjake. Tash duhet me di që për arsye kontekstuale dhe për rrethana ndryshme, mbas disa përfaqësues të tjerë edhe hezitojnë me ardhë dhe s'kanë interesim me ardhë sepse kanë komunitet të marginalizuar apo të ngushtuar ku operojnë. Ndër të tjera, mendoj që edhe këtë tentimi që me kontrollu çka flet secili i ftuar të qenë live është problematik, sepse edhe këtu ka standard dyfisht. Tash prap s'pëlqona në emra, po në debatin cilin e sugjerun me diskutu mbylljen e tij, aty për shkak të fjalës hajnish, ka orë deri te një qasi ideje, që për mua është ide shumë e errët. Anonën tjetër, për çati debati, për shkak një deklaratë që u dha në çat debat, një ditë ose 2 ditë më vonë, ka shku një padi për shpifje, për një palës tjetër. Domethënë, ai që flet, nëse tim ke ftu mu, do thonë t'ja pos kot, edhe po akuzoj kot, let merret dikush me padin ndaj meje, se unë nuk mëj me të kontrollu dikon që e ftoj në studio. As nuk është organ që vendos për vërtetësinë e deklaratave. Saksisht. Ka pas edhe lëshime të ngjashme, për shembull pjesëmarrja e fëmijëve në një transmetim live që u kon, që prapë s'është në kontrollin tonë. Na e dim që ajo s'do të me ndodhë, edhe
tentojmë, kur e kontrollojmë materialin që e transmetojmë, mos me lënë kur me ndodh, po në transmetim live mundet me ndodh. Tash këtu ma përpara ishte mu dënu partia në këtë rast, sësa me gjumri që ka qenë viktim e ati rasti në çështjen e caktuar. Faleminderit, para se të kaloj tek ju, ndoshta kisha lidh edhe pak gëzimin zoti Zekaj. Për më tepër për i krejt kësaj çka diskutuam deri tash, siç edhe u përmend deri tash, kemi pa një anëtare të KPM-s në mbledhjen e fundit që tha se në mbledhjen e radhës mund të propozoj që të ndalohet transmetimi i emisionit Debat Plus për shkak të shkeljeve që si pasoj po përsëritën. Apo e te kalon KPM-ja mandatin e vetë dhe krejt këto vendimet e fundit për cilat keni bo dhe një analizë tëre, çfarë vlerësimi keni, a është mbrana kompetencave, a e ka tash këtë mandat që ta ketë edhe të drejtën e vërtetësisë këtyre që ka thuhen në emisione edhe për figurat të ndryshme dhe për çka do të ndodh brenda një transmetime? Janë disa problematika, si në këtë deklarim, si në disa vendimet të tjera të Komisionit të Pavarur të Mediave. E para, ky deklarim vije do thot jashtë procedurës standarde. Do thot aty ka pas një procedurë zhvillim e sipër për cilën në fund është vendos vrejtje. Ndërkash nuk mundet ai më thonë do ta propozoj herën e ardhshme që emisioni të mbyllet. Për çka të mbyllet? Anëtarët e Komisionit të Pavarur të Mediave janë aty me i shurtu rastet, me i dëgju palët dhe në fund me marr vendim. Nëse automatikisht thu po ky rast në kalon, po në mbledhjen e ardhshme mund të propozoj ndalimin e emisionit, kjo qartësi është keqpërdorim i fjalës prej anëtarës së Komisionit të Pavarur të Mediave. Pro proceduralisht nuk qëndron. Proceduralisht nuk qëndron për shkak se po vije në një situatë, po hajde ta trajtojmë rastin, ama e diun çfarë do të bëj mbledhjen e radhës. Ky është kërcënim publik pe pozitës së anëtarës së Komisionit të Pavarur të Mediave. Nën kryetarës është presion dhe që fatkeqësisht krijon një farë bindje në publik se kjo është thjesht pasojë e një procesi të komprometuar të përzgjedhjes së vetë anëtarëve të Komisionit të Pavarur të Mediave, që si të tillë si IKD bashkë me organizatat e tjera e kemi cilësuar gjatë procesit të monitorimit. E para. E dyta, obligimet e mediave janë që me ndërhyjnë në mënyrë adekuate në gjatë një transmetimit të caktuar, me i dhonë të drejtën palës tjetër, me u përgjigj, me u mbajt balansa në diskutim. Mirë po media nuk mundet, një gazetar nuk mundet me edit në secilin rast, nëse kemi të bëjmë e shpifja apo jo. Unë e sot them që Shkodrani Tazom ka përfitu €1 milion për një veprimit kundërligjshme. Qysh e din ti? Ti nuk i mundësi me ditë këtë çështje. Vendime ta kërkoj. Jo, ti obligohesh, jo, edhe kjo çështje nuk bën me u bastardu. Në bazë të praktikës gjykatës evropiane për drejtat e njerëzit, është obligim jo proporcional me i obligu gazetarët që në mënyrë artificiale dhe formale me u distancu prej secilës deklaratë. Obligohet një moderator gjatë krejt emisionit që vazhdimisht mi kërku këtë vendime. Me thonë nëse dikush i thot hajt, dikush i thonë ama vendimin të që kërë shpo e kjo obligim me mbojt balancën, e kjo obligim që nëse më thot mu hajn, e kjo obligim me ma jep mu hapësirën, me u përgjigj në raport me ato çka ka thonë. A është shpifja, apo nuk është shpifje, më pastaj vendos gjykata nëse kjo e nicon. Shumë mirë përmendi Shkodrani. E kena pas një rast për cilën që i ka thonë hajnesh nëse nuk ka bëj, që i ka thonë dhe Komisioni i Pavarur i Mediave ka shqiptu vrejtje. Përfaqësuesi i vetë partisë politike, në rastin konkret zotri Glauku Njusa, ka qenë prezent aty dhe ai ka pas mundësi me demantu, me repliku për shkak se debati ka qenë në mes të subjekteve politike. E para, ndërkash pse për rastin konkret shqipton vrejtje dhe kërcënim se komo mbyll emisioni, ndërkash në kontekstin e njëjtë për një deklaratë tjetër, zonja Janina Ymeri nëse nuk ka bëj, ka bu parti në gjykatë. Për shkak se është gjykata e që i vendos, a është shpifje, a është fyrja apo jo. Dhe jo thjesht moderatori. Çka e kisha ndo edhe një rast tjetër që kum po që definitivisht është skandaloz, është sepse Komisioni i Pavarur i Mediave jo vetëm për këtë çështje, por ka filluar me i vlerësua dhe figurat historike kombëtare. E posh një rast të Komisionit Pavarur të Mediave, që e posh vendimi, sepse nuk e kum po mbledhje në kohë reale, çfarë ndodh? Nuk po du sakt me kallëzu as emisionin, as deklaratën,
Për shkak se nuk po du me u bu pjesë e asoj çështje për cilën nuk kam interes. Një person i caktuar bën dy klasime që thot një figurë kombëtare nuk ka bë asgjë nëse krahasohet me figurë tjetër kombëtare. Vlerësimi i tij është, nuk po duhen as me thon a e ka miraj, a e ka keqaj, bova ki jem kundër atij mendimi, bova ki jem pro atij mendimi, nuk është